Rënja e temperaturave gjatë këtyre 3 ditve ka bërë që kjo fundjavë plazhin e Durrësit ta gjejë më bosh se sa një javë më parë. Por pavarësisht kësaj, qytetarë durrësak, por jo vetëm, si ditë pushimi kanë menduar të shfrytëzojnë bregdetin për të kaluar disa orë të paradites. Ajo që vihet re është që këtë vit rëra është më e pisët, leshëriku ka zaptuar bregdetin dhe ka mungesa në kosha për hedhin e mbeturinave dhe banjove publike për nevoja personale të pushuesve. E dinë ata që merre me këtë punë, ata dinë që është e vështirë të përcaktohet. Shpresa dhe se fundit. A mendoni që plazhi i Durrësit duhet ketë më tepër pasërti pasi leshëriku është i papastruar, mbeturinat janë kudo? Dgjoj. Pasërtia është për gjithë popullin. Është në parendin se duhet kishë shik frikë nga rendi. A i lume top, që në kaloj topi këtu mund, së shofë me sytë, jam operum. Edhe këshu që pasërtia duhet pasërti. Edhe nga vetë populli, po edhe nga punojësit e plajit. Që duhet pasërti, duhet pasërti. Këtu ka në bashkia që nuk, që i lejon qadrat më bregdetit dhe populli nuk ka këtë rri. Këtë rri? U me familje me artë këtu, s'kam këtë rri. Po, du t'ishtë pastruar me kobile, jo tani. Më shpejt du t'ishtë pastruar. Du t'kishtë kriua e ca gjera më të mira, për shumë du t'kishtë banjën publike që s'ka fare. Ka nevoj njerëzit, ku do vem? Edhe s'ka, as me i dhamë nuk shumë banjën publike. Dhe gjithë njerëzit shkojnë detë. Kështu që për mua nuk është pastruar, nuk është vendas një rregull, nuk është punuar rera. Ti ishe punuar era e gjithë, ti ishe disfektuar, nuk e ishe punuar. Plazhi i Durrësit është një nga më të frekuentuarit gjatë sezonit turistik, dhe për këtë nga ana instancave përgjegjëse duhet të merren masa imediate.